Ju përshëndes nderuar shikues në edicionin e mesditës këtu në Top Channel. Në Tiranë, presidenca në bashkëpunim me Departamentin Amerikan të Shtetit po zhvillon një konferencë me temën Feja si një instrument për paqen. Në fjalën e tij, presidenti Ilir Meta është ndalur dhe në çështjen e grave dhe fëmijëve shqiptar në kampin Al Hol të Sirisë. Për Top Channel këtë konferencë është duke ndjekur gazetari Muhamet Veliu, me cilin do të lidhemi në këto momente. Përshëndetje Muhamet, cila është qasja e presidentit Ilir Meta në lidhje me gratë dhe fëmijët shqiptar që ndodhen në Al Hol? Ardhi për herë të parë presidenti i Republikës Ilir Meta nga kjo konferencë ka folur për një çështje kaq të nxehtë siç është ajo e fëmijëve dhe grave shqiptar të cilët kanë mbetur në kampin Al Hol në Siri. Kreu i shtetit në fjalën e tij tha se pikërisht këta persona të cilët kanë mbetur në këtë kamp janë një sfidë për të gjithë vendet e rajonit. Po ashtu presidenti Ilir Meta u ndal edhe në çështjen e Alvin Berishës, për të cilën tha se ishte një çështje tronditse e cila u zgjidh fal edhe ndërhyrjes së medias. Presidenti Ilir Meta për herë të parë ka dhënë një fakt shumë interesant ardhi. Ai deklaroi se ka edhe kampe të tjera ku ndodhen fëmijë shqiptar. Presidenti Ilir Meta e ka vendosur theksin e fjalës së tij në nevojën e deradikalizimit kur pikërisht ta persona kthehen në Shqipëri dhe në vendet e tjera të rajonit. Ndjekim bashkë një pjesë nga fjala e presidentit pikërisht për këtë çështje. I nderuar ambasadori Braunbeck, sot rajoni ynë përballet me shumë sfida të përbashkëta në lidhje me kampet Siri, në të cilat gjenden me 10 gra e fëmijë nga disa prej vendeve tona. Kohët e fundit i gjithë opinioni u trondit rënd nga rasti i Alvin Berishës, voglushit shqiptar i cili mbeti mbyllur në kampin Al Hol të Sirisë. Fal gazetarisë profesioniste tuaj dhe vendase, ky rast u vënë vëmendjen opinionit publik, por ka edhe kampe tjera në të cilat ndodhen me 10 gra dhe fëmijë shqiptar dhe nga vendet e tjera të rajonit ton. Duhen ngritur urgjentisht qendrat e rehabilitimit për të kujdesur dhe për të siguruar që persona të tillë të reintegrohen në shoqëri dhe të rehabilitohen nga traumat e përjetuara. Viktimat e këtij fenomeni duhet të identifikohen, duhet të mbrohen, të përkrahen dhe të ndihmohen në mënyrë që të bëhen pjesë e jetës normale pranë familjes tyre dhe të integrohen në shoqëritë tona në mënyrë dinjitoze. Shfrytëzoj këtë mundësi për të shprehur vlerësimin tim të thellë për gjithë udhëheqësit fetar në vendin tonë, të cilët kanë dhënë një kontribut të madh dhe të rëndësishëm për harmoninë fetare në Shqipëri, të cilët kanë edukuar duke udhëzuar komunitetet dhe ndjekësit e tyre në çdo kohë për rëndësinë e paqes, të jetës, të dinjitetit, të respektit, të dashurisë për njëri tjetrin dhe mbi të gjitha për vendin tonë. Ishte pra kjo fjala e presidentit Republikës Ilir Meta për sa i përket çështjes fëmijëve dhe grave shqiptare në kampet e Sirisë. Jemi live me gazetarin Muhamet Veliu. Muhamet, le të ndalim pak tek aktualiteti politik. Presidenti ka premtuar javën e shkuar dorëzimin e një padije për Ardian në Dvoranin, kreun e KED-s, si dhe publikimin e një videoje. Çfarë është duke ndodhur me këtë premtim të kreut të shtetit? Ardhi një gjë është e sigurt, nuk kemi për ta parë presidentin e Republikës Ilir Meta me dosje në dorë për t'ju drejtuar prokurorisë dhe për të dorëzuar këtë padi për kreun e KED-s, zotin Dvorani. Nga informacionet që unë kam deri këto momente, padia nuk është gati, është duke u punuar dhe nuk ka një kohë se kur këtë padi presidenca do ta dorëzoj në prokurori. Po ashtu mbetet e paqartë se kur presidenca do të vendos publikimin e kësaj videoje, siç edhe zëdhënësi i presidencës sa do të jetë një video me fakte përvoluese. Nuk e di mende se kush do jetë personazhi i kësaj video të premtuar për ta publikuar nga presidenca. Për momentin i gjithë fokusi i presidencës është pikërisht e kjo konferencë që vijon ende për fen organizuar nga presidenca në bashkëpunim me Departamentin Amerikan të Shtetit. Mirë, Muhamet, falenderoj, do të presim gjatë zhvillimeve të ditës, por edhe të javës që sapo ka nisur. Ishim me gazetarin Muhamet Veliu. Javën e kaluar u bë renditja e kandidatëve për krye prokuror. Në kryet listës u rendit Olsian Çela. Le të lidhemi tani me gazetaren Anila Hoxha, e cila po ndjek këtë proces. Të përshëndes Anila, a është dorëzuar kuvendit kjo listë? Përshëndetje, jo, nuk është dorëzuar ende lista nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, drejtuar kuvendit, i cili duhet të zgjedhë në listën me 3 emra të renditur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Kjo pasi Këshilli i Lartë i Prokurorisë rendit afatin 3 ditor
Për shkak se renditja u zhvillua ditën e njëjtë, ku u tha publikisht se Olsian Çela, kandidat për prokuror të përgjithshëm, mori pikët maksimale me 459 pikë, në vend të dytë u rendit Arta Marku me 406 pikë dhe Fatjona Memçaj me 362 pikë, duhet të kalojnë 3 ditë kalendarike. Por për shkak se sipas ligjit fundjava nuk llogaritet ditë zyrtare, Këshilli i Lartë i Prokurorisë sipas burimeve jo zyrtare më komunikoi dhe më tha se deri më tani ka kaluar vetëm një ditë nga entja, që është dita e premte, dita që është komunikuar dhe kandidatëve për prokuror përgjithshëm kjo rendite. Ndërkohë, llogaritet si ditë zyrtare e hëna dhe dita e nesërme, që do të thotë se deri të mërkurën do të pritet nëse ndonjëri nga kandidatët, pra konkretisht kandidatët e renditur në vendin e dytë që janë zonja Marku dhe kandidatja në vendin e tretë zonja Memçaj, do të apelojnë apo jo në gjykatën e apelit administrativ dhe do të kundërshtojnë apo jo pikëzimin. Unë kontaktova zyrtarisht me kryetarin e gjykatës së apelit administrativ, zotin Kasria Celita, dhe pyeta nëse deri në ditën e sotme ka patur apo jo apelime konkrete nga kandidatët e renditur në vendin e dytë dhe në vendin e tretë, dhe sikundër u pa dhe u tha zyrtarisht, deri më sot nuk ka asnjë apelim nga kandidatët, por sipas ligjit duhet të pritet edhe ditët në vazhdim. Nëse deri të mërkurën nuk do të ketë apelim nga kandidatët që konkurrojnë për prokurorin e përgjithshëm dhe që mund të kundërshtojnë vendin e dytë dhe të tretë, atëherë të mërkurën në mëngjes Këshilli i Lartë i Prokurorisë i dorëzon kuvendit listën me 3 emrat e pikëzuar që synojnë postën e prokurorit të përgjithshëm, por për sa kohë në vendin e parë është renditur prokurori i krimeve të rënda zoti Olsian Çela me shumë gjaz, ai do të jetë prokurori i përgjithshëm i pari me mandat 7 vjeçar dhe në rast se nuk do të ketë apelime në gjykatën e apelit administrativ nga 2 kandidatët e tjerë. Sikundër e pam gjatë intervistimit, secili nga kandidatët për prokuror të përgjithshëm, të cilët janë gjithashtu edhe shok klase, kanë përfunduar në të njëjtin brez shkollën e magjistraturës për prokuror, secili nga ata shpalosi platformën dhe vizionin e tij se si e shikon pas reformës në drejtësi drejtimin e prokurorisë së përgjithshme. Kryesisht zoti Çela u përqendrua tek platforma e tij për një drejtësi sociale, jo vetëm pra për një drejtësi në favor të qytetarëve, ndërsa zonja Marku tha se do të rriste edhe performancën dhe aksesin e publikut, kurse Memçaj vuri theksin tek prokurori i ligjit. Pra këto ishin 3 pikat më të forta të 3 kandidatëve, do të presim tashmë se çfarë do të ndodh, nëse do ta shfrytëzojnë apo jo bonusin që jep ligji secili nga 2 kandidatët që janë renditur në 2 vendet, në vendin e dytë dhe në vendin e tretë. Linja për ju. Anila Hoxha, të falenderoj për informacionet më të fundit për sa i përket garës për kryeprokuror të Shqipërisë. Top Channel. Një 77 vjeçar është lënduar shumë rënd sot, ndërsa është goditur nga autobusi urban në semaforin pranë Ministrisë së Arsimit para ditën e sotme. I moshuari ka rënë në tokë dhe të parët që i kanë dhënë ndihmën ishin kalimtarët deri në mbritjen e autoambulancës. Në vendin e ngjarjes mbriti dhe policia, e cila shoqëroi drejtuesin e autobusit për sqarime të mëtejshme. Në Korçë është grabitur një tjetër kish gjatë natës. Priftrinjt thonë se ky është një rast i përsëritur. Autorët që thyen arkat me paratë besimtarve dhe të qirimve dyshohet se janë të mitur, por ata ende nuk janë identifikuar. Objektet e kultit në Korçë vazhdojnë të dhunohen dhe të grabiten nga persona ende të pa identifikuar. Kisha e Shën Thanasit është objekti i radhës që rapre grabitësve, të cilët thyen dyert dhe mundën të marrin një shumë parash që ishin në arkën e kishës. Pasi kanë hyrë në ambientet e kishës, ata hapën dhe shkatruan 4 arka me lekët e besimtarve, si dhe arkën e qirinjve. Edhe pse ambientet e kishës ruheshin me sistem alarmi, ai nuk është aktivizuar, duke bërë që hajdutët të veprojnë me qetësi. Për përfaqësuesit e kishës, këto ngjarje mbeten shqetësuese, pasi jo vetëm po përsëriten, por rastet mbeten edhe të pazbuluara. Janë në mënyrë me vërtet alarmante dhe njerëz të papërgjeshëm që duket që do të jenë njerëz të droguar, sepse mënyra e shkatrimit është shumë e ulët dhe shumë alarmante. Se Shën Konstantini na vjen shpesh. Shën Todi këtu lart që kemi këtu lart te poshtë kryqit tu, kisha e Shën Todit na vjen shpesh. Ne vetëm një në vit mbledhim lekët e kësaj kishe. Ende nuk dihet sasia e lekëve të përvetësuara, ndërkohë që dyshohet se autorët kanë qenë të mitur. Rezistenca e bakterieve ndaj antibiotikëve po shndërrohet në armikun kryesor të jetës së njeriut. Përdoren pa kriter si nga vetë qytetarët, por edhe mjekët abuzojnë duke lëshuar antibiotik për çdo sëmundje. Ne kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren e Top Channel Alma Demiraj.
Alma, të përshëndes, si qëndron situata me antibiotikët në Shqipëri? Përshëndetje Ardi, atëherë lufta ndaj antibiotikëve duket se po merr në kat të kundërt, pra bakteret janë duke fituar rezistencë. Shqipëria është ndër ato vende ku OBSH ka dhënë alarmin për të frenuar apo për të përdorur drejt antibiotikët. Pasi ne në Shqipëri i përdorim antibiotikët si karamele, dhe jo vetëm në Shqipëri. Mund të shkosh në farmaci sot dhe për një gryp të skuqur, për një ftohje të lehtë të marrësh antibiotik pa recetë. Po kështu nga ana tjetër edhe vetë mjekët abuzojnë, pasi një sëmundje e cila mund të trajtohet me një antibiotik të lehtë, përdorin antibiotik të dekadës së fundit dhe nuk bëjnë gjë tjetër veç se krijojnë rezistencë të antibiotikëve, të mikrobeve pra në trupin e pacientit. Është një luftë e cila nuk dihet se si do dali, do ketë kosto shumë të larta pas disa vitesh. OBSH paralajmëron se rreth 33.000 vet humbin jetën në Europë për shkak të rezistencës që krijojnë bakteret. Megjithatë, jo më kot jam në shërbimin e sëmundjeve infektive këtu me profesor doktor Arjan Harxhin, i cili është shef i departamentit të sëmundjeve infektive. Profesor, duket një luftë e humbur, një betejë e humbur, çfarë duhet të bëjë Shqipëria në mënyrë që mos përballet me humbje, pra të mos krijojmë rezistencë të baktereve? Atëherë, unë nuk do ta konsideroj një betejë e humbur, është një luftë e vazhdueshme. OBSH-ja e konsideron rezistencën ndaj antimikrobikëve, termi sakt është ndaj antimikrobikëve, si një rrezik global për shëndetin, pra një nga rreziqet më të mëdha për shëndetin botëror dhe jo vetëm. Dhe si till apeli është mos e qartë. Ju përmendët disa nga shkaqet, ka shumë shkaqe faktikisht që çojnë në shfaqjen e rezistencës, natyrisht që keq përdorimi, mbi përdorimi, qoftë nga profesionistët, qoftë nga publiku, por patjetër që ka dhe faktorë tjerë që lidhen me politikbërjen, që lidhen me problemet të shëndetit të kafshëve, mos harrojmë që problemet e keq përdorimit të antibiotikëve tek në shërbim veterinar është një nga arsyet kryesore. Pra, apeli është i qartë në rang vendi, në rang individi, në rang publiku. Duhet që patjetër Shqipëria ka bërë hapa përpara në drejtim të forcimit të strukturave, por është momenti që politikbërësit të vendosin që planet e veprimit, të cilat janë të bëra tashmë në bashkëpunim edhe me organizatën botërore të shëndetësisë, të vijnë në veprim. Pra duhet që ato aktivitete dhe ato veprime dhe ato mesazhe të jenë të tilla që të kostifikohen, të koordinohet puna, të ketë aktivitete në lidhje me rritjen e një ndërgjegjësimi qoftë të profesionistëve, qoftë edhe të opinionit publik. Do të ndalem pak te përdorimi i antibiotikëve tek kafshët. A ndikojnë edhe ata në organizmin e pacientit? Pra antibiotiku që ka marrë kafsha dhe konsumi i mishit të këtyre kafshëve do ta konkretizojmë pak? Patjetër, pra është një nga arsyet kryesore në rang botëror, jo vetëm në Shqipëri. Në rang botëror, keq përdorimi i antibiotikëve në shërbimin veterinar çon në rritje në shifra alarmante të rezistencës ndaj antimikrobikëve, ndaj antibiotikëve tek njerëzit. Është një element shumë i rëndësishëm, prandaj dhe duhet të ekzistojnë ato që quhen mekanizmat koordinues ndërsektorial midis sektorëve të shëndetit human dhe shëndetit të kafshëve, gjë e cila duhet parashikohet dhe në ato që quhen planet e veprimit. Ju falenderoj, profesor. Atëherë duhen ngritur, siç e tha dhe profesori, edhe strukturat e posaçme për survejancën e përdorimit të antibiotikëve në Shqipëri, e cila është në proces tani më. Alma Demiraj dhe zoti Harxhi, faleminderit për këtë lidhje të drejt për drejt nga QSUT-ja. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Kamza prej pak muajsh ka një kryetar të ri, por edhe pse drejtimi i bashkisë ka ndryshuar, shqetësimet e vjetra mbeten. Pak kilometra larg qendrës në Valias, qytetarët ecin mes plerave. Atje ishte gazetari Andi Bora, i cili bisedoi me banorët dhe na sjell këtë vështirësi. Këtu jemi në Valias, vetëm 3 kilometra larg nga qendra e bashkisë Kamës. Pamja që kjo zonë ofron sot është kjo këtu. Si shihet edhe nga këto pamje, kjo zonë shumë pranë qendrës duke se është lënë pas dore dhe ende nuk ka hyrë në planet e bashkisë për t'u menaxhuar.
Banorët janë ata që shprehen të shqetësuar për ndotjen, që u shkaktohet shumë pranë banesave të tyre. Këtu janë 3 vende këtu në Valias. Një këtu mbrapa, këtu përpara ku jemi në ballë dhe një aty në poshtë. Të 3 vendet janë, vinë, marrin, nuk i heqin aty ku duhet. Edhe prandaj të themim neve këtu herë na bien. Vinë ata na një herë, flasin na një kështu, po kur siqen dhe kur të pastrojnë një atje që unë vetë në thjesht. Se mos vi një fadrom të heqë ato mbeturinat e keqe. Tu marrë ato mbite dhe tjerat pas ngel aty. I vjen flakë mos ai te, po tu mos më që tikish mos rrish më. Ty mi s'ka ko shkoj pse futen në Valias edhe. Kjo është një tjetër pamje në një nga rrugët kryesore të Kamzës. Këta qytetarë janë të detyruar që të ecin në mes të mbetjeve që janë lënë rrugëve. Sigur të mos mjaftonte keq menaxhimi i mbetjeve urbane, kanalet e hapura në këtë bashki janë kthyer pengesë për një jetë normale të banorëve. Kanali ka pislliqet namat ndryshmet. Vetëm kur bie në shi, a kupton, edhe na mblidhen me gjithë mbeturinda, me gjithë gjëra na vin na futen na për dyert e shtëpive. Me mall kemi me dal nga shtëpia, me dal në rrugë. Problematikat në këtë bashki shtrihen nga qendra në drejtim të periferisë, aty ku bëhet edhe më e vështirë. Mjafton të dalësh pak kilometra larg qendrës për të kuptuar që këto zona vazhdojnë të keq menaxhohen. Kostoja e pastrimit të territorit në Gjirokastër është disa herë më e lartë krahasuar me qytetet e tjera në jug për shkak të terrenit të Pierrët dhe pranisë përrenjve që përshkojnë disa lagje. Agjencia e Shërbimeve Publike thotë se duhet rikthehen sistemet e gjobave. Përroi pas meje që ndan 2 lagje në qytetin e Gjirokastrës, atë të Palortos me Granicën, është zakonisht i përmbytur nga plerat dhe ndotjet urbane. Janë rreth 30 familje të vendosura përgjatë përrojit në të 2 anët e tij, të cilat duket se janë përgjegjëse për këtë situatë. Një muaj më parë është ndërmarrë një aksion i cili e ka pastruar përfundimisht përrojin dhe vetëm pas një muaji gjendja është sërish kritike. Vite më parë është folur për mundësinë e vendosjes së gjobave ndaj banorëve, por ende nuk ka funksionuar në praktik. Ndotja duket se po shkakton dëme të mëteshme, pasi bllokon rrjedhën e përrenjve dhe derdhet me rreshtit e para në lagjet e poshtme të qytetit. Koshat janë të vendosur pranë këtyre përrenjve, çuditërisht banorët dhe janë të identifikueshëm të gjithë banorët që hedhin mbeturinat në këta përrenj, çuditërisht gjejnë rrugën më të lehtë, më të shpejt i hedhin dhe ndotin ambientin. Neve do të rikthejmë edhe një herë në Këshillin Bashkiak, Agjencia e Shërbimeve Publike do t'i kërkoj Këshillit Bashkiak ta rikthej përsëri formën e gjobës për banorët që ndotin mjedisin. Shumë banorë të zonës hezitojnë të flasin rreth situatës, të tjerë pranojnë se duhen marrë masa ndëshkuese. Po dhe mungesa e koshave është, disa kanë largë dhe përtojnë vendet e kosh i hedhin në prua. Gjithë kjo lagja këtu i hedhin, nuk i hedhin në kazanet e Skopirave, faktikisht i hedhin ca në rrugë, ca ndeja, ca këtë janë, nuk ka dhe rregull të dali dhe bashkia gjithë i shikoj këto punë. Agjencia e Shërbimeve Publike në Gjirokastër me 5 mjete nga të paktën 8 të nevojshme dhe me një mungesë në të paktën 200 kontejner, flet për një depozitim vjetor prej rreth 21.000 metra kub mbetjesh urbane në vend grumbullimin e Gërhotit nga e gjithë bashkia. Sasia e pa grumbulluar e mbetjeve që përfundon në përrenj shkon në 10% të sasisë së përgjithshme. Përveç imazhit të disa prej rrugëve më të rëndësishme turistike, mbetjet e përrenjve po ngarkojnë me ndotje gjithnjë më shumë edhe rrjedhat ujore. Gjendja e ujrave të lumit Drino është kritike. Kufijtë e ndotjes në ujë janë disa herë më të lartë se normat e lejuara. Hapet rruga për udhëtimet liçenore të Pogradecit, mbrin trageti turistik për shëtitjet në ujrat e Ohrit. Dhoriela Çule. Lundrimi turistik në ujrat e liçenit të Ohrit me nisje nga Pogradeci në drejtim të Maqedonisë së Veriut shumë shpejt do të jetë realitet. Projekti shumë kërkuar është bërë realitet pas 5 vitesh dhe anijat turistike kanë mbërritur në këtë qytet. Jo vetëm Pogradeci, por edhe Ohri, si dhe fshatrat që shtrihen buz vijës liçenore do të jenë itineraret që do të përshkrojë anija turistike, me kapacitet për 150 vendesh. Kjo është anija e parë turistike shqiptare e cila do të lundrojë përgjatë vijës liçenore nga Pogradeci drejt Maqedonisë së Veriut. Si ju duket? Interesante. Interesante do të jetë. Mendoni se i vlen turizmit? Po, besoj se po. Po, më kryesore që duhet jetë për Ohrin, për Shënaumin, besoj këto duhet të realizohen. Shëtitje me anije turistike në liçen? Po, do më pëlqente. Shumë gjë e veçantë dhe e bukur.
Do ndikoj kjo në turizëm? Po patjetër. Kjo do të ishte risi, e kupton, sepse gjithë ky liçen, gjithë kjo mrekulli e natyrës të shoqërohet edhe me mrekulli të tjera njerëzore. Vila është e munguar. Shëtitja në ujrat e liçenit të Ohrit me anije turistike pritet jetë një eksperiencë e veçantë për të gjithë ata që zgjedhin ta provojnë. Për qytetin e Pogradecit, i cili në çdo stin synon të shumë fishoj turistët, kjo anije pritet të ketë një impakt pozitiv si një atraksion i shtuar dhe një shërbim më tepër në funksion të zhvillimit të turizmit. Ka përfunduar në Ballrën të Lezhës restaurimi një kishe monument kulture. Kisha e Shëmpremtes në Ballrën të Lezhës u restaurua. Ky monument kulture do të jetë tani i vizitueshëm për turistët. Vëmendja në këtë objekt kulti u kthye me rritjen e interesimit të priftit katolik Dom Niku Gjini, që me angazhimin e tij mundi të tërheqë vëmendjen e donatorëve, por edhe të Ministrisë së Kulturës. Është ndërmarrim një aksion, po themi me njerëz vullnetar, me njerëz dashamirës të kulturës, që të ndërhyjet urgjentisht. Kështu që këtë ndërhyjme kemi filluar në muajin korrik dhe kemi vazhduar për 4 muaj deri me ditën e sotshme, duke marrë restaurimin dhe konstruktimin e saj në mënyrë shumë të thelluar. Domethënë kemi hyrë në çdo detaj, qoftë nga mbrenda, qoftë në çati, qoftë në secilimin e oborrit, ju ka rikthyer kjo kishë në identitetin e saj të kohës shekullit 12-13 kur dhe mendohet që është edhe ndërtuar. Kisha e Shëmpremtes e ndërtuar mbi kodrën shkëmbore të një vendbanimi mesjetar daton në shekullin e 3 dhe ndodhet 5 kilometra nga qyteti i Lezhës, vetëm 300 metra nga superstrada Ballrën-Shkodër. Italia është përfshirë nga moti i keq nga veriu në jug, dje u përmbyt për herë të tretë Venecia në rrezik nga dalja e lumit prej shtratit është edhe Firenze. Sheshi ikonik i Venecias Shën Marku u mbyll të dielën, ndërsa qyteti historik u përball me përmbytjen e tretë të madhe në më pak se një javë, ndërkohë që shiu thuajse gjunjëzoi pjesën tjetër të Italisë, me paralajmërime për motin të lëshuara në Firenze dhe Pisa. Niveli i ujit në Venecia arriti 150 cm, endonse më i ulët sa i regjistruar të martën 187 cm, niveli më i lartë ky në një gjysmë shekulli, ishte sërish i rrezikshëm. Për kryebashkiakun Luigi Brugnaro, qyteti është gjunjëzuar. Në ditët në vijim, niveli i ujit në qytetin mbi lagun pritet të qëndrojë në një maksimum prej 110 cm, çka do t'i japë autoriteteve dhe qytetarëve mundësinë për të vlerësuar dëmet. Ndërkohë në jug të Italisë, në Toskana, u lëshua një paralajmërim për përmbytje si pasojë të fryrjes së lumit Arno. Ushtria italiane postoi në Twitter foto të paratrupave që ndihmonin në thellimin e shtratit të lumenjve në Pisa, me autoritetet që monitoronin situatën edhe në të njëjtin lum në Firenze. Në 1966, përmbytjet thuajse rënuan margaritarin e rilindjes Firenzen, duke i marrë jetën 100 personave dhe duke shkatruar mira vepra të çmuara arti. Të dielën njësitë e mbrojtjes civile në Firenze këshilluan qytetarët të mos qëndronin pranë mbrigjeve të lumit Arno. Princi Andrew, vëllau i Charles dhe fëmia i tretë i mbretreshës Elizabeth është përfshirë në një skandal. Ai akuzohet nga një grua amerikane se e ka detyruar të kryer marrëdhënie seksuale kur ajo ishte 17 vjeç. Duka i Yorkut ka mohuar kategorikisht të ketë pasur ndonjë kontakt seksual me një grua amerikane, e cila thotë se e kishte detyruar të kryente marrëdhënie me të kur ishte vetëm 17 vjeç. Duke ju përgjigjur pyetjeve mbi lidhjet e tij me miliarderin pedofil Jeffrey Epstein, në një intervistë për BBC, princi Andrew tha se incidentet e supozuara nuk kanë ndodhur kurrë. Virginia Giuffre, njëra prej akuzuesve të Epstein, këmbgul se e kanë detyruar 3 herë të kryente marrëdhënie intime me princin, por ai përgjigjet se në njërin nga rastet ishte në shtëpi, me fëmijët e tij pas një feste. Ai e pranoi se ka fluturuar vërtet me avionin famkeq të Epsteinit, që mbante nofkën Lolita Express, dhe tha se ka qëndruar në ishullin privat të miliarderit në shtëpinë e tij në Palm Beach, si dhe në rezidencën e financierit në New York. Por i refuzon kategorikisht akuzat për intimitet me një të mitur. Nuk ka ndodhur. Unë absolutisht mund t'ju them në mënyrë kategorike se nuk ka ndodhur kurrë. Nuk kujtoj të kem pasur ndonjë takim me këtë zonjë, as që të më vinë ndërmend. Andrew, që është fëmia i tretë i mbretreshës, shtoi madje se rrëfimi i Giuffrit, që tregonte se si ai ishte mbuluar nga djersët kur kërcyen në një klub nate mbrëmjen e 2001-shit, koha që patën sipas saj dhe kontaktin e parë intim. Nuk është as pak e vërtet, e kjo për faktin e thjeshtë se ai ka një problem shëndetësor që e pengon të djersisë.
Ferrari prezanton makinën e re të cilën e quan një kryeve. Për Roma arrin shpejtësinë 320 km/h dhe natyrisht, si çdo model tjetër I kësaj kompanie, është super elegant. Modeli më I bukur I kohrave I tillë është cilësuar Ferrari I ri Roma, I prezantuar pak ditë më parë. Mekanikisht bëhet fjalë për një rihetësim të traditës së kompanisë për ndërtuar makina elegante dhe të fuqishme, në gjendje të pushtojnë skenën kudo ku kalojnë dhe të zhysin drejtuesit e tyre në një komoditet dhe luks të jashtëzakonshëm. Në mënyrë specifike bëhet fjalë për një vijimësi të makinave të shekullit e 20, si 250 GT dhe 275 GTB, që lindën në një kohë kur filmat italian dhe moda italiane I joshnin të gjithë. Dhe Roma për ekspertët është e mahnitshme, çka nuk shihej tek shtëpia Ferrari prej vitesh. Kur shikon Romën, mund të shohësh një makinë që sundohet nga matematika, gjithçka e përllogaritur deri në detaje, forma, dinamika, komforti. Shtëpia Ferrari ka qenë gjithnjë e dyzuar mes prodhimit të makinave të shpejta apo kryeve prave në dukje. Roma I ka të dyja. Ajo mund të arrijë shpejtësinë e 320 km/h dhe është në rrugë, thon ekspertët, një kryeve për e vërtet.